që kemi treguar të jemi pjesë e aktiviteteve tona. Është nderë të veçantë që në vjetë në ambasadës të Republikës Kosovës në bashkëpunim me lidhjen e shkrimtarëve dhe fikësve shqiptarë në Austri, Aleksandër Mësi, që qatër në mësuesve shqiptarë në Austri, në Nëjmë Bashëri, të promovojmë vitin Kosirja të mësuesit dhe publicistit të kërgjën në vitin. Mësuesi Arsen Mehmeti, pas shumë vite shpune dhe angazhim, kontribut të palatshëm këtë në muaj të nëzënohëta. Sa më është e dinë, nësa jo. Andaj më janë që në amën të ambasadorit të kjeli, për këtë rast që apërën një njohje për punën kontributin e palatshëm. Përëndore, si e ishë për të derin aspektin dhe privilegji që më përëni, si jam së tërë rëbjën e Shqipërisë, për më tërë në aktin e kjede. Përëndore së në konsul, me në dosi, përëndore plake, shqytënës nësëve, besimin, në të rëndonin e mërë të lidhë shqytarëve, me fjusme, në të në mësiu. Besoj se presat të tërë të mirës cilët janë në dukuar për moshën në kërëmë në gjithë në qërës. Për ta këtë dukon me lejimit, besoj se që kemi në tradirë në kërë shqiptarë në qërës e të mërë që njërës të më të ndërëvuar. Jo më pak, ndërim të drejkojnë për libra që janë shkuar, për libri që në po promovojmë sot, për në përgjësi për punën në studiuse, kërkuse, e cila me afton me një klikim të letë në internet më gjesh shumë, do shë edhe që të shka që da e shkrigur nga qëllën medin mirë dhe aktivitet e tia, por ka përket shumë gjërat cilat të pasojnë për kalsinë e mundimit dhe iniciativën e pushës e mundimit për letrat shqipe. Ndëruar zonë e Vozovin, ndëruar Simbanës, ndëruar Bashkartok, kam mërësim që e sa të jam mesë të ujë pas një javët të ljoshme diplomatike konzulore, pa në fëndë përmbyllën një aktivitet letrarë, si qërë përlovimi i libit dhe sigurishturimi për shkollën të zonë të Suse Azer. Se cilis e delë tërë, ka shka të tërë Suse Azer, se të klasën drejtë në të ti që me vëmë jam marë për mishtimi të shantë të vetë jena i zatë. Që që me këtëm procesin pashë të zetë i atyre pësuzve, i atyre vëpëntarë, atëtarë dhe patëvete që kanë dikë rrugën e rilindazve të antën majtë, se si duhet gjua, se si duhet shtetë dhe se si duhet kënë. Kam derin e veçantë që të ju përshëndes në emër të lidhës e shkëntarëve dhe të juesve shqiptarë këtu në Austri, Aleksandër Mojësiu, dhe të ju farmeroj që për kohën që keni gjetur që për kundër kësaj vate sot të jeni me ne. E përshëndes zonjën Dora Arbashi e Lijaj, vajzën e njërit nga preveduesit e UQK-s, Gjeladin Gashi. Taziri rrjen nga një familje mesatare, shqiptare, të mesatare, sepse gjithë një përkemi qenë voglë mësur, rrjen nga një familje e varëfër, por me tradita, unë këtë një familje mesatare kosovare, por vërtet me tradita bujore dhe fisnikrije. Kjo është babi Hazirit Hoxha Ramadan, personalisht kam pas kënja si të rime të, dhe ka qenë vërtet kua shumë shpesh shkën të kua për rëthimet të cilat i ka pas shumë të qeta, të kjarta, në gjarin nga lukta ka qenë edhe bashkëpëtëtar i Shaban Poluzhës në kua kur ka qenë shumë i ri. Sonja Besutri, kam derin që parajusht pareqes një dështrim të shkurëtër, jetur në librin më të ri të rasirë dhe metin, në ledhje me të regjime që në titullin o syrëjë. Që flasë është për rasirë dhe metin, do duhe filluaj nga puna dhe angazhimi i ti në vendindje, si në simbëmës, për të kaluar tek simdhënja në Gjurën Shqipe në Austri. Për posë kësaj, Haziri është edhe
gazetar, eseist, kulumtues, dhe njëri ndoshta nga promovuesit më të mirë shqiptar në Austri i sukseseve të njerëzve tanë, sidomos në fushën e kulturës, arsimit dhe shkencës. Me gjithatë, unë do të fokusohem sot të këtë libër. Përmbledhja me tregime, po thyrja përmban 20 tregime të shkurtra, të shkruara në periudha të ndryshme kohore. Shumica e titujve të këtyre tregimeve janë vetëm një fjalë e vetme, po me shumë domethënie. Ftesa, erdredha, petuesi, arkivoli, busti, shëngjergji, janë vetëm disa nga titujt e tregimeve që mund të gjendet në këtë libër. Tematika kryesore e librit është dashuria për vendlindjen dhe njerëzit e saj. Kjo është ajo që preokupon autorin në këtë rast dhe ai dini mirë që këtë ta vesh mirë me petkun detror e në të cilin imagjinata e tij si autor luan rolin kryesor. Gjurmë të mbuluara. Në fushgropën ku bashkohen rrugët e zhvilluara nga loti dukej që tjeza e ri. Në urtimin, ku rrisit të bregores një dore panja në ulicon dojnë të keqëse. Lajave, skaj male dhe dhe gjerën dhe bora kryon të zebra pavushtore, ku forma atyre të regon të luftën e hirëve dinërore dhe rrezet e kulitit kramëdërore. Kër dhe bora sa po kishtë hapër, aty këty pëtalit të saj në gjurë bora në theke të verë rrëbërta dhe kuleni paris timës. I vetmuar esjave nuk dija nga të shkoja më parë në horizontin, kofuzuar nga mjegulla që kishtë mbulluar rejshëm, si një flis i veshkosur kodra të rrët. Këtyre rrugicave kisha ecur dit e nat, dimër e verë, dhe njëtja përmendë qdo plan rrugë të fanë. E njëni e Petrit Bullit, mësues, cila është shtëpia e ti, ju drejtua policit i cilin matë në duar letrat e sa pëndzjerë nga qanë. Ja, kjo është shtëpia ime, unë jam Petrit. Ti, foli hukuar policit duke lëshkuar një shekem ati nga opingat e ngrohtë të flakë dhe në kupyrën e vejzuar nga rjenda e njerëzve të mbytura në kërë. Po, unë. Akademia e Shkencave të Edukimit në Tiranë ka votuar një monografi të profesor Musa Kajës për mësuesin Hazir Mehmeti. Një dështrim mbi këtë monografi të ta bëjë pësim. Filozofi dhe mendimtari i madh Romak Seneca thotë se shpesh në njëri në moshë nuk ka asnjë dëshmi të jetë gjatësisë së vetë përveç viteve të tij. Sigurisht se kjo thënie ka një domethënie të madhe, por kemi parasysh se zotri Musa Kraja para gati dy javësh i kundërshtim dhe përveç viteve të tij të jetës si një dëshmi e jetë gjatësisë së tij, ai dha pas një fund të madhe krijuese dhe një ndër veprat e tij të fundit para monografinë në mikun tonë, Azira. Ne mburëmi sot me mikun tonë Azirin, i cili gjithashtu nuk ka arritur vetëm me vitet e tij pensionimin, por ka në bagazhin e tij një të kaluar të çmuar, të pasur, të ndërtuar për ditë nga pak në vende dhe në forma të ndryshme. Pra ajo është antiteza e thënies së Senekës, nga se puna e tij flet vetë. Ai tashmë 40 vjet apo 40 vjet e tepër ka dhënë gjysmën e tij për kombin, kulturën, gjuhën, identitetin tonë në simbanje dhe prezentimin e këtyre vlerave para austriakëve dhe të tjerëve që në këtë të nostë. Prajmi të huaj që të promovoj librin dhe fyrje dhe të përcjellim të vëm shënimin e rezultateve një 20 vjeqare të kolego dhe shumë të shumë të zirë Mehmeti, apo ma mirë si që ka thoni pedagog Zinsan Henri Pistaloti, të mësusit të kuptit, të dukusit e brejt të këri, i cili dha dhe gjumë për vjeti me vetëm të vrihet arinia. Ma shumë kam për të falenderu në zetë dhe juve, dhe falenderu spore ambasadën në Bindës e Kosovës këtu, dhe konkretirisht zotet ambasador Timo, dhe falenderu ju zonën, stafën duke ma të delegon të lartë,
Inxhinier Adrosi. Du ju falenderoj edhe organizatorët e tjerë, Antonin, sekretar të lidhjes së shkrimtarëve, një vërtet, me vlerë, besimin po ashtu, shoqatën e mësuesve, kolegët e mi të nderuar, me cilët e kemi ndarë gjithë këtë histori tonë të mësimdhënies. Duhet të falenderoj gjithë juve që keni marrë pjesë, për yllën që ka gjithë kohë më ardhë, ja, ka një cilë gjithë mund në kam përfejtë edhe si donator, edhe si njeri, edhe si i cilë është bashkë me 2-3 tjerë biznesmen që janë shembol se si duhet dhe pruar ndaj nevojët që ka shkolla dhe nësime që. Duhet të përshëndes familjen time, gjithë një pamesa, shoqen time, e cila është pjesë e jetës, pjesë e këtëre kundët mija që i kom bërë. Ule e kom qujtë po thyrja, të e këto tërgjime, nuk e kom shupër një detin, shupër një kohë gjatë, kohëthyri jam vetë. Dhe jetë e imë është një kohëthyri e madhe. Kohëthyri e madhe në Kosovë, edhe jetër Kosovë dhe jetër këto. Kërë ato element kohëthyri e si me i kemi në këto tërgjime të mija. Nëse nuk e diska nga jetë ajote, nuk mund të shruesh. Edhe unë kom marrë shumë nga e jetë, po ma shumë kë jam inspiru nga njerëzë, të cilët mu në një formë kanë betë si shembul që ne e kemë obligim këmëtarë që të shkojmë pas tyre. Unë edhe të nëzënës të mi, gjithë mund këmë thamë, nuk është më rëndësi shumë onda personale, o shumë më rëndësi është onda këmëtare. Edhe një intelektuali cili nuk angazhohet për qashtë i këmëtare, po vetën personale, a e ka një vlerë pak ma të këvizuar.